啊，少波，麦哥。对。啊。麦哥，也不多了。谁买下？Ei, chupa aí, chupa. Mas pantola daqui, mano. Mas deixa, deixa que nem meju. Foi levar os amos cá para isso, queres para vir feia? Pantola. Mas que é, madrão, lá vou te cair. Pantola daqui, mano. Tu dás-me a taninha, escara de boxa. Já mais que mijam. Plácia as plhão, gnaz, plácia as plhão. Se está mais, se queres pés da quiga, eu vi. Zvanhoz, ha? Então, ti, pantola. Zvanhoz, mas deixa, se dá-me o vanhoz. Só vanhoz. Vete da quiga. Я не думал, а весь ян мы с неба. А не болтай, а черку за это дрейси. Apre diola, keni përshito? Po. Ha! A u lëtha? Ja, ja. Sa i keni pun tjera? E ka doni. Sa i keni thonë? Jopna! A kimi marrë? Valaj po më raq. Një mi e dushim... Po pa du më ka dole, mujtë u tjera. Tu ka djetë atje. Një mi e dushim i kom thonë, për një mi merre. Apre e ranë, shtalet valaj. Shtalet? A për ti shfar krize në kena, ala. Haj bab, se se... Kyre e rana, po foljat, kur rritë në unë me foljat. Sa? Tit. Bëshet zotit dhash, pare në të prim bab. Qyre, qyre, ka dale mërë, o, më së ndrë mërë e jaran. Qyre, tet i gjysë për t'i api. Sa? Tet i gjysë. Ja, nuk e apë Allah i vishë më ngosht. Apo ma shak ishte dorën, qyre shka pëthëm. Ha? Nonë për t'i api edhe s'kom bo para qera, hiq. Nonë? Nonë 100 marka, i kom qato për t'i api. Ka pojnë mërë bab. Pas e kjo dhe nja. Se kom vallaj mërë jaran, se pas është netën jaran të kshadhun e dish. S'kom 900 i kom qato për t'i api. 900. Ja bash hajnë. Për herë dhe ti shala me bereqete me të mira. I bja ku preshin. Hajt për herë ku. Ja bash hajnë. E shështu. E, falem njërë se... Qyre, veç disa dit për mbresish për parët, a? A si ki ba në dora? Si kom valaj, për ja dy javë dit qashtu, mas dy javë, o për vishë të shpia jem, o për ti bi unë të shpia. Se mërë ta prisha, Eran. A mu i gjojsh. Qyre Eran, as po më gjojsh mua? Ja ma e më ka të gjë mirë, bol! Zia më rirovec! Po ma, po, parët në kam vyjnë, ja. Parët për dy javë sa glam, pash është, qyre, pash është dy kokre të syve që kom. Qyre, nuk kom rajt kur, sa glam i ki. Kanë me martë parët, pis lërti. Po pikajt vinë ato parët? Vinë pis jashtëmi. Pikajt? Pi Gjermonijës. E kom një djarin atje, së kolin, edhe kam bi qupi Gjermonijës me këtë agjensien, apo dish, Kosova, Rejsen, turistike qësh. Rankoft! Kush më rej Jaran? Agencia ka rajta? Ja, agencia të është dike slan, a në Kosova e sheni, slan kur? Pran djali ju t'yje. Pasha kryte djalit për t'boj bejnë, ma t'madhen për t'thëm që djalit deri më sëtë që m'ka rajt, Jaran. Më së mdro për që t'u pare. Baba, ku preshin ti? Zi, për më vjek eshe për t'thëm. Unë i kom dy zvisër. Po. E një në Gjermonia, unë të t'm rra për që i parë në agenci. Pasha e zotën kur i me t'lik. Ha, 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 ha